Afro 5 muaj nga ekzekutimi mafioz i bankierit Artan Santo, prokuroria ende nuk ka hedhur dritë mbi motivin e krimit tronditës. Prokurori i përgjithshëm Adriatic Lalla konfirmoi se kjo çështje është mjaft delikate dhe se po hetohet në disa pista për të hedhur dritë mbi shkaqjet e atentatit në zemër të Tiranës. Në intervistën e dhënë për Zërin Amerikës, Lalla nënvizoi se për zbardhjen e kësaj çështje është përfshirë edhe shërbimi sekret. Hetimet për rastin janë intensive, po kryen bashkëpunim të ngushtë me gjithë institucionet të tjera me të cilat ne koordinojmë punën tonë, me policinë e shtetit, shërbimin informativ shtetëror e të tjera. Kemi mjaft të dhëna proces hetimi, të cilat pistash po zhvillohet ky hetim. Hetimet janë të gjithanshme. Pistat gjithashtu ka në dyshimet më për mjaft të version të ndryshëm për mënyrën ose qëllim për cilën është vrarë ky biznesmen, përgjigje të cilat do të marrin normalisht në vijim të procesit të këtij hetimi. I pyetur për kërkesën e prokurorisë për të mbajtur në arrest në Burg ish guvernatorin Fullani, Lalla tha se ajo u bë për të mos lejuar prishjen e provave. Prokurorët që merren drejt për drejt me rastin vlerësuan që guvernatori i bankës ashtu si dhe zyrtarë të tjerë të lartë të kësaj banke të hetoheshin në masën e sigurimit të arrest në Burg me qëllim për mos të dëmtuar provat. Hetimet vazhdojnë për zyrtarët në nivel drejtues të bankës. Dyshimet, nëse ata janë apo jo të përfshirë në proces të drejtë për drejtë në vjedhjen e realizuar në Bankën e Shqipërisë apo mos përmbushen në mënyrë korrekte detyrës së tyre, do të provohet në vijim gjatë hetimit të këtij rasti. Zoti Lalla komentoi edhe nismën e qeverisë për krijimin e byrosë së hetimit, e cila tashmë ka kaluar në shqyrtim nga gjykata kushtetuese pas kërkesës së opozitës. Prokurori i përgjithshëm tha se institucioni që ai drejton ka rezerva për këtë organ, që është parë edhe si një dublues i organit qendror të akuzës.